shifsha motrën juve, edhe atyne që kanë marrë kaparin, ja u shifsha racën, edhe atyne të kaparit. A kupton? Ja u shi Jo, rob edhe këtyne që kanë marrë kaparin. Do t'ju shi motrat juve. Kapar. Kush paguvi Meti Seni, Meti Seni s'ka brek mbyll dhe rrota kari. Jo Po valla ikim ka bani lek. kari. Jo për të pas lek kozi ka. E kam që tu afër vlla vjem. Unë nuk po ta lavdroj, por lek Nuk për e- pas nuk ka. Ishe ti ai që shaje Meti Senin të mu në privat? La la intriga, lek të intriga. Jo, jo, nuk kam Leti. të bëj intriga. Ore, unë me Medin kam hangër buk, kam ushtru Jo, jo, bashk. mirë, ze be rob ti që s'ma ke sha Metin mu në privat. Medin se shaj. Po mirë, mos ze be që s'ma ke S'ka, sha. s'kam shaj, as kam. Ze be Asnjë. familjen që nuk, o vlla, për intriga unë jam intrigaxhiu, unë jam Po, për ato je Gjoj numër sekond. një. Për Je numër intriga, një. o plako, me Por dashur. s'ka bo një keq sekond. mu Do Medi t'i për bëj ta unë shau intriga Medin ju. se kam hangër Do buk t'ju me fusën Medin. A intriga ju, kupton? hani kokë me njëri tjetrin, po duroni. Do hani A do kokë. e mbash dënimin o kozi? Do një minutë se e maj unë dënimin. Hajde. Nuk ke qenë ti ai person që më ke ardhë edhe më ke thënë, Ë? Tjerë ti, unë s'rrej, unë nuk A? rrejër, fare. Nuk e qenë ti ai person që më ke marrë në telefon edhe më ke thënë i kam shku Meti Senit te shtëpia. Po, e vërtet është. Bëje Zë dënimin. pe familjen që s'është e vërtet. O shok. Ora Bëje një më mirë që bëf si kështu. Po, që ashtu e. Pepe, do t'ju Qashtu. bëj unë intriga Qashtu. juve. Do hani kokat ju. A kupton? Kokat do t'i hani me E intriga. di, qëllimi jot është veç koka t'i ha njerëzit. Unë qëllimi Veç im intriga. tani, unë jam myll, unë s'dal mo. Ti ke drejt, ti je i madhi. Tre muj te kjo Ti je. brima nuk dal mo nga këtu. Tre muj. O Pa s'dal bu- mor. Unë Mos nuk ma kari, im keni veç live edhe gjumë, live gjumë, live O, gjumë. kri. Edhe do bëj vetëm intriga që të hani kokat. Do hani kokat ju. Qa më keni tregu mu, do t'i tregoj unë ty tani këtu live. Ti më ke thënë mu që do shk që do shkosh që që ke shku te shtëpia Meti Senit. Po, A më ke kam thënë? qenë. 3-4 herë kam qenë. Edhe në bok, po, kam qenë 3-4 herë. Se kam ushtru bashk boks, boks. Jo, jo. A më ke Po thënë? për besë, po, shumë e vërtet. Kam qenë te A Medi më ke Seni thënë edhe mu shkoj kam apet. Edhe shkoj apet nëse është nevoja se kam ushtru bashk, edhe kam respekt për Medin edhe ka shumë respekt për mua. Del se ke borxhe, Po, ja qifta dush. rob se s'ka më borxhe, kam marru Do e borxhe. marrësh dënimin, shë. Borxhe, rob. Ngjo këtu. or. Ti tani ngjo këtu. O Ti bujo, o bujo kozi po bën intriga. Po jo, shok, s'ka çfarë intrige Jo, bën. si. jo, ngjo sekond. A më ke thënë Dënimin, ti mu kam- a ka Një mundësi minutë, do ta dënimin? bëjmë dënim. A a më ke thënë mu ti që më ka marrë plaku Meti të më kërku falje? Ti. Çka pjell Pitru. Më më tjerë ti. O i por që si të thush ti që ashtu është, çka të thush ti ki drejt. Veç Po, boje dënim. dënim. Okej, boje dënim. Se se pranoni me ja qifsha rob. Unë e pranoj. Bravo vlla, ki drejt. Ore, kam Veç kam boje la dënim. 500 euro borxh, por e Okej, pranoj. vlla. Kam pas borxhe. Por nuk mu vetëm i shok më ka dhënë lek borxh. Njoni që s- a kupton që m- i ka marrë lek borxh, vetëm i shoku. Tjerët s- s'di të kem pasë njonit borxh, veç më kanë fut lloto, më Ka kanë shit me mundësi- lloto. Ka Kam pasë mundësi njonit lek dënimin borxh, me vetëm bo i shoku kozi. tim. Ai po më ka dhënë. Aty vetëm njonit i ka marrë. E di ai për ka them, po ai s'është pa fare këtu besoj. S'merret me TikTok. Po Vetëm një shoku tim i kam pas borxh, që e kam shok. Edhe më ka një mu. Kurse tjerëve s'u ka marrë njënit lek, vetëm një personi. Tjerëve të më kanë fut vetëm lloto. Vetëm lloto. Hap llogari edhe kalo. Ju jap dhe unë numra. Doni numra se ju jap unë. Aleksin, Aleksin e kam vlla në këtë botë edhe në botë tjetër. Kam vlla dhe njonin që do ta bëj tatuazh. Më them që do ta bëj nesër tatuazh atë se kam pas menime e bëj tatuazh. A ne? Do ta bëj. Dhe atë. bësh tatu kozi. Do bëj tatuazh dy persona që mu kanë gjitë që më kanë nimu pa interes o plak, se kush më A ka nimu mund me t'ja interes. qilloj, a mund t'ja qilloj njonit? Po të mundet ta zajemi, po ma dha ati drejtën. Jo, jo, nuk janë, nuk e për ta përmend. E di kush mund t'jetë nënë e matër. E di. Njëri kam për ta bë tatuazh dhe ta marr gjithë jetën këtu ta shoh. Bile s'kam për ta bë këtu. Ba, Këtu ta shoh. A kupton? Dy veta do bëj, një këtej, një kënej. I madh, i papa. Janë karterra o plak, ata janë shokë e çuna. Ata janë çuna që të ndihmojnë pa i thënë. Un un kam pas folë ti Bujo me Po. shumë njerëz. Edhe kam pas momente që më thoshin, "Ore, si i ke punët?" Kur nuk i kam tregu si i kam pas punët. Unë i kam pas punë mu të qia rëp, që t'i thosha. Edhe për herë, kur më bite muhabeti, i thosha unë, jo, se i kam punë të mirë, a do me ta fitoj tek loj? Po, më rolt. Ja i sekond se kena dy, edhe i loj tjetër, normale. Okej, bëje dënimin tash. Ulën gjojnë para shqipërisë. Pompa. Po, pompa, vet pompa. Ulën gjojnë para tanë E shqipërisë. karze në gjunjë si që kam hulas. O, sa më vën trupi. Ulën gjojnë para tanë shqipërisë. Ulën gjojnë. Ngjujtë qa Kozak Braçi. Ngjujtë qa nane, ma. 10 pompa. Ore, boni pompa si që i duhet, o shok, respektoj njerëz. Pra, to bishe mos ja qini rëp, 8, 9, 10, 11, 12. O vlla janë janë për biceps, mos i shkërdheni rëp, mund pjell mua be. Janë pompa Pjella sa më është nuk janë pompa legenash. Bravo, Kozi. Kozi. Në këtu. Bishe, Po, urdhna. Një minutë ta them një fjalë. O bish, shok të mirë, njerëz të mirë, mu më kanë dalë vetëm pak njerëz. Kam njoh shumë njerëz, krejt bëjnë si pjella nëne. Krejt të ndihmoj unë. Kur jem kur kur kam qenë mirë që kam pas 2 milion euro, ma merrshin krejt karin gojë. Gjithë karin. Dhe do vi koha që të ma marrin prap karin në gojë. Të gjithë. Dhe ja jap karin në gojë veç nga inati. Pim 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 pim. Kështu që Tani, mos më hani karin, se unë 3.000 euro në ditë do i marr vetëm këtu, 100.000 euro, që plus kontratat që kam. Kështu që do më shkoj muj të 120-ja. 120.000 midis Shqipërisë. Po 40-50.000 i marr në TikTok o plako. I orë punë, i orë punë, Ja. marr 1.000 euro. 1.000 euro ora pra. Si, si me loz me Atalantën, shia rëpt. I soj jam, si që lozin këta me Chelsea, me Milanin, me Interin, unë jam me Atalantën. A kupton? Kapiteni i Atalantës. Eh, Kapiteni i Atalantës o plako. Je je tu fol me kapitena, nuk je tu fol me Kozi. legena. Kozi. Love you. Faleminderit. Hape lojën, hape lojën, hape lojën. Jare, çfarë loje do hap? Jo, jo, më vdek familja më ngel atri rëp. Po jo Rëp të- ngel atri o shok, qa don me boj dopjes, po mundesh. Po jo, jo, hap, hap edhe një se më tha njëri ta marri lojë, tha. Hape herë, ta provojmë Me vetë. qa ta bën? Po me çat dush ti, në gjunjë do të ulem. Me që më A tha do, ai. a do hape. ulesh në gjunjë të Po, më lipish po, në fare? gjunjë, në gjunjë, si legen aty. Kush se mba dënimin është mashtruesi më i madh në TikTok. Hajt, o Unë çuna. s'po them ndryshe. O çuna, po merrja një lojë. Ku i kuaj që tha do të marr lojën? Merrja një lojë shifsha Tek mu. lojë është, apo? 2-2. Dy lojë, u krivlla. U e do Shqipëria, o bablëk. Qa O dini? bisha. Tan Shqipëria më do muare, tan shqiptarët zënë be për kokë kozakut. Pash zotin, ko Kozakut, Kozaku kozakut, edhe në njëri që është urrejt zë be kokën time se e, e besoj. nuk e do. Autoflex Schweiz, Flamuri, Hajde, faleminderit hajde, shumë hajde. shumë shumë shumë. O shokë shqiptare dashamir, ju që Po jeni në çuna Zvicër krejt me bash, krejt dokumenta bash, krejt zvicerane. bash. No aja, Domethënë, jo në bllokoj, mos zezë. i jep një Kush ka nevojë për punë, lypen dy punëtorë Bllokoj të shi Europë, Autoflex mos- Schweiz. Po Po deshët use, po bën një bravo, po follow gjuni për me i shefi shifsha motra, se na duhen Autoflex lekë Schweiz jashtë për makina politure. Gjuni më i shifsha Kush është motra. në Zvicër, mund Qa ta erdhi bëni mor, kisha na noj. Uuu, Filloi leku. Filloi leku. Ar ju xhelozat, ju shifsha motrat, nga 3000 euro në ditë do boj. Do t'ju shi motrat, gjithë lekët do t'i bëj tritola, do t'ju shkërdhej rëp mu në pjell. Gjuni shiuni motrën. Gjuni shiuni motrën xhelozave. Më. Kush që ka ky, ma ka fjalën ky dhe Oldi, ky që ka burrë plak. Edo, faleminderit Po shumë. daku, menova se tu tall karin, me që ke çun me bole o plak. Lojë, o shok, a mund të esh Me për rëp ta shpije. kthem këtë lojë. Që ke çun me bole o plak. Bash, një zot, a Me mund rëp ta kthem shpije. këtë lojë. Share, Po daku, bla, kam- ka share, nuk share, e di share, sa të tajle, them. tajle, hali të Ore, zot. kam minutin, Tajle, a thash jam tajle, tajle, a kapiteni mund t'ja kthem këtë Atalantës. lojë në një O plako, ajo thash jam si kapiteni Atalantës, e i shifsha motrën. Ore, kam minutin si kapiteni Atalantës. er. A kuptosh sa lloj rroge, sulmuesi kryesor i Atalantës, numri 10, kapiten. A kupton? Kapiteni i Atalantës, er, ja ku e keni. E kam rrogën më të madhe se kapiteni i Atalantës. Do rri nga 3, në 2 e gjysë e mbyll live-in sot. Në 2 e gjysë të natës, mbyll live-in. Nuk dal, nuk dal më me mashishe një nonën më. Or të bi bomba, or ka vdek filani, or aty vdekt. Kari nuk më ha. Vdes, të vdesi. Nuk e ngjall dot. S'kam ç'ti bëj. Vdiq. Pidh të rove shkoft. Nuk dal. Kush do. Fare. Deri në 2 e gjys. 14 orë live për ditë. Nuk dal fare. Ore fare. Hiç. Pa i bën nga 3000 euro në ditë. I muj 90000. Sh Plus dakat e këto e aneje, këne, këto janë ekstra. Janë varikari, nuk i quaj fare. Në këtu, 90000 këtu. Ore, 3 muaj, 270.000. Qa du më unë? Qa du më unë? Ari karin. Rri unë që i karin, jo po filani, jo po ky, jo po ai, tu usha. Po i ma kari mu për metin edhe për ballin, se po më shajnë ata, le të shajnë. U marr lekët. E, unë ka Hajde, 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 ërdy shabat. Bloku ai. E bëre detin kostot njoni, po kar po, me këtë më shif numëro lek lekët e mia se aty i ke te top lista. Nuk po ta mbyll top listën. Hy dhe shifi. Sa lek bëj. Kari. Nuk dal më nga live, or ja shirë rob deri në 2 e gjys. A kupton? Deri në 2 e gjys. Nuk dal më. E o na fitoj që të lojë, bre. Her dysh, o pa blok, mos gjuj më t'i marrim lojën tjetër. Nuk, mos gjuj më. Prit ta shoh galerinë njëherë se kam dalë dhe nga galeria që ja rob. Prit o plako. Ba. Qa gjujti më, më vdek familja më, ky që ka i çmen më dhe. Ky që papa, lësa le ka burri huj më plako, shi qa gju. The Old, qa emër të vështirë, The Old, në dhjeta, shia motrën. Me qa merresh ti o plako? Në në motër. A? Ka lek ti o vlla, nivel 40 i gjejmë euro veç TikTok sa lek pas ke gjuj. Lum të kari o plako, mos gjuj mo. Mos gjuj mo për momentin. Prit. Prit. Ti kapim dhe këtit në një gjë. Duro. Më ke deri në 2 e gjys natës këtu. Nuk dal mo. Paja, o vlla, 90.000 euro. Aq do ta mbyll mujin. 90.000, Po, nivel lokalin. Në orën 2 e gjys mbyll lokalin. Hap, lokali hap. Juve tiktokerat e tjerë që keni bërë qef gjithë këto kohë. S'do shifni më hajër, do hyn darkë, do marr Nokia, do i shi rob, do dal nga vetja, ça s'do bëj. O ça nuk do bëj? Nuk do bëj se ju digjenerohe, mër jo. Po do bëj gjëra kështu, që mos t'ju lej juve, nuk do t'ju lej asnjërin. Boni më hajër, do jem unë. Po dikur snipe. A me pas Pa le ça merret burri, me kontinjera. O ba blok, do të shkruajmë privat. Më provo o bablok se. Gjallë jere, ere 500 të stata, gjallë jam o 500, gjallë, nuk vdes kollaj unë. Jam i pavdekshëm 500, jam betu o 500, kam bo, kam bo be me veten time, që nuk dali nga live-i pa 14 orë live. A kupton? Do të vi kush doj. Unë me më thënë ka vdek filani, o kari s'ma. Kari nuk ma, nuk, nuk e mbylli live-in. Po do me të ardhë, vi me live hap. A do me të ardhë, po, me live hap. Nuk ma kari më, nuk. Dal më nga live. 14 orë. Në është për 3, Karimi. për 3, 27 Tjere, sekonda, çdo Karim, gjë është për njësoj 3. e ke rrogën O me të mua. flek shfajt, për 3, për 3, për 3, çdo dhuratë është për 3. Çdo dhuratë është për 3, se kanë për të na gjuj Po shumë. 500, ti Sekondat 10.000 euro fundit për kishe 3 kanë bërë dhe menaxhu. 500 e Njerëz për 3 dhe 16 sekonda për 3 e kemi. Mos e shihni me shnjo, bre. Çava toçin. Më kanë ngelë në një ca brima të vogla o 500. Pa ato i haj me dhomë që ato që kam. Ato që kam, po ke edhe në i borxh ti bjerë se ti marr unë për sipër, mos taj Veç kari. like, like, like edhe A, kupton. lule, like në lule tash. 500 po Deri ke në i borxh, se ti ke borxhe të vogla. Bjeri mi, mi, mi kalo mu më vdek familja se ti marr unë për sipër, për kokë çunit. Po ke në i borxh, për kokë kalamajve po s'ta mora për sipër. Borxhe që ke ti, po më vdek motra mi kalo mu, kam pas 500.000 edhe nuk e rruja karin, fare. Fare, fare, fare. Po ke në i borxh të vogël për kokë çunit mi kalo mu, se ta marr unë. Kalo mu, ti kam unë. Jo, po, po ti kam, vlla, prit. Do t'i bëjmë dhe do t'i japim. Mi kalo vllai tat për, për borxhet që ke ti. Unë kam pas 500.000, 500. Por bomba, ar bomba, kara bomba. O karis mëra, Alaska nuk është shem gjysma e Shqipërisë. Nuk dal më vllai jot. Hajde, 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 hajde edhe këtë lojë, herë dysh. Merrni. Hajde, merrni edhe këtë lojë. Hajde merrni edhe këtë lojë. Ishin këta komente, ik tjere me emrin Kev se ta shiva fisin pjell. O user, respekte pa blok, ec. Ec, ku është ai big man-i më? Ku është ai big man-i më? T'ja marri Luan më, ka kohë pa më gjujt më, hajde më big man se na ka marrë madhin. O Ermali, ec më çuna rë. Ec më gjuni rë. Ec më ta marrim, filloi ky me lule. O të qifsha motrën, unë ke 3 muaj këtu. Vetëm duke lyp, nuk dal më fare o plak. Por nuk dal hiç më, 3 muaj. Jam betu, do mbyllem në çels, 14 orë live, orë pune. Ka për ditë, për ditë, për ditë, për ditë, për ditë, për ditë, vetëm duke lyp. Orë nuk nal, hiç, vetëm këtu do rri. Pse herë 3000 euro në ditë do i marr, mos 3, 1 e gjys 2. 60000 euro në muaj. A më duken pak? Reklama pa fund, gjëna. Ta lidhi zhivan The World, kisha shnanojt, kisha lashi qa ka bot. O, bo, bo, sa më dun. O njerëz, sa të mirë jeni, mor. O, sa të mirë jeni. Po pushime, o kozi, po s'po më hakari për pushime, i herë, o bish. Pushime kam bo boll, jam deri shtu. Nuk du më pushime. Nuk du më pushime i herë për momentin. Ndu gjëra tjera. Për momentin s'ka pushime. Iki në Dubai, plako. Puno një muj, Dubai 10 ditë, vjen prap. A kupton? I bëjnë dimër pushimet, unë jam pillnone, nuk ikin verë. A kupton? Në verë punoj, në dimër, ju rrini nëpër shpia me xhupa, unë lahem nëpër Dubai. O baba, o baba. Ju rrini nëpër dimër nëpër batania, andej s'di ku të fusni koka dhe unë nëpër Dubai. Në të jesh pithome, Unë do të jesh kozak, do Research të jesh Dark. pithome. Foli lojë, o çuna merrni këtë lojë këtij piç. Mustajle, Ali Urt, Came, piç. Alin, Urt, Alin, Urt. Ali Cuzame, krejt Urt, bashk, do e piçke. presëm dorezën, 30 sekondë që Urt, boni gjuj piçke. dorezën, Autoflex Schweiz, gjuj dorezën, 30 sekondë. Urt, Ose 29 piç, po sekondë në Bruno fund. ku je vlla? Kanë gjujtja kanë qirë Okej, okay, tu- Bruno. Tu kash mahe ti e Malcfaj, Nur Malcfaj, paltën ti e booster, bravo. Booster, booster, goni, booster, bravo. Krejt doreja, spik të vogla, Ajde, krejt ajde, doreja, ka ajde, 200 pikë, ka 300 pikë. Dhe në rëp. Për një trunit, se s'është burdella, hec, sa pap këtu, dil jashtë. Kini kujdes njerëz se e fundit është, loja e fundit është. Hajde, mërë t'ja marrim i lojë shti shpifsirës o plako. Shimë ma ulli audiencën, kisha 3000 veta, mi hoqe 1000 veta direkt o plako. Te unë janë 1000. Te unë janë 1000. E 1000. ke prej me, pra se jemi më Okej, faleminderit, jam mirë njohës apet. Tani në gjok këtu, fitove, kam Tani për ta gjok majt. këtu, le këto Po, një muhabete, minutë. mos Por një minutë. or. mos Po më po bëni më vllai, kam për ta muhabete majt për ti të mu një si vajtëm po, gjyj po, balenën je se kam fituar unë para teje. Jo, be vlla, 2-0. Po më vdek familja jo për kokë çunit se s'ma majtë dënimin. O plakë, po pra fitove, E, do bëj dënimun tani. Po ngjoj sekond. Para fitova unë, pse unë kur Po. hum aq parë? Hajde më gjyj balenët, maj dënimin. Pasha Allahin, mbaje Ore dënimin. lëne Allahun punë vetë, se nuk ka punë Allahu. Pasha Jemi Zotin unë mi ti. një herë Allahu shimi nuk live. është për TikTok. Okej, Allahu atë është vit, për atë Allah. vit tani ta shimi live-in vitet ti do e mbash dënimin. Po, do ta mbaj. Po normal që Okej. ta mbaj. Okej. Okej. Kush se mba dënimin është djali më i keq e më mashtrues. Po. Unë që tash vitet ti edhe ta gjuj balenën, am ti duhet me të pa në gjunjë, tu, tu më lip falje. Qashtu Po, o konë. Kush se mba dënimin, e din ti. E di, e di. E din ti. E që jam motrë, bre. O që më ka gjetë mu me këta tipar. o ki në Kosovë, a kupton ti i poshtër je. Po që ti them, o plako. Prit herë të marrim lekët herë, pastaj shohim e bëjmë.